Atëherë? Ama, mos më thuaj do hapësh lokal, të lutem. Nuk je për atë punë. Nuk je. Unë s'do jem ortake jote, nuk diskutohet. Të lutem, do dështosh si gjithmonë. Nëse bëj çka. Nuk po flas. Oh! Po, erdha. Çka ka? Mos. Do bëjnë shkurtime ke puna. Berta, merri ti valixhet. Merr vesh fare nga banë, po fare. Ama njeri qëtë, po njeri. Po për shkurtime qërë më tha. Berta, shoqja e ngushtë e Ninës, po ndahet nga burri, se ka zënë 20 vjeqare. Kontrollove, mos t'ka marrë një fustan. Në më nëshë ratë, si? Në një kuti tualeti. Falë ti, ku e gjete eksperiencen për të punuar në këtë punë? Ua? Ka menaxhuar 4 burra, more, si që nga ka që vështirë të menaxhosh një lokal. I ke menaxhuar nga lekët? Nëse ke nevoj, unë të ndimoj. Dhe të mendosh që vim nga i njëti fis. Po, mua më zuri. Këtë lartë që rame këse? Ni. Apo? Ni. Rame. Unina, po hajde pra, sot e gjedhe të vërnojshni që do të akurim përnarë në ri, ha? Më thej që do parkosh, po shpis. Po qa të bëj? Qa të bëj? Nuk ishte parkim, pra, ja, edhe këtu me zi e gjeta. Kam 10 kilometra që vrapoj, edhe kësha njërën që thriste. Kapin e ajduten, kapin e ajduten! Ikim! Ku shkon këshu, o Nina, ku shkon këshu? Pse, jam kish? Mo e shikon qëfar ke veshur tja, po nuk e shikon? Mos. Kam një ide. Hajde t'ikim, hajde t'ikim, hajde. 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 Hajde pra! Erdha! Na, qëtëso, hajda! Ec! Ec e më kishë! Ec! S'kem për nga më kjo! Adresën e sajtë Po jam i stresuar me, nuk e kupton ti tani? E di, po më ndohë të qetësohesh. Tani dhe puna hoqen, nuk është të do vdesim. Kush kërkon punë prap nga e para, Marina? Se një sekondë njerë, se nuk është dhe ka që ti është heqesh njerëzit nga puna. Banka, po ecën shumë mirë. Më ti je naive fare ti? Pse? Po qa bën, ma e vjen fut njerëzit e vetë në punë. Ah, ashtu? Po se ku ti jetë jetim, ha? Do është jetim. Pase më falë, qëfarë bë këtu administratë shtetërore? Imagino t'jetë me pëdën, aj. Po, t'jetë me pëdën, t'ketë kujdes sa i se më se heqin. Maj, se s'kam pjotur në t'jme, qa partijë jetin? S'te kam thënë në t'jetë? Jo. Qëfar thua? Në ambientalistët.
O, e qa bën ju? Ne kujdesime për lulet, bimët. O? Po? Unë s'kam parë të vadisë është një lullet e. Turp t'kesh. Turp. Kam një fikus ke koka krevatit. Vetëm ato vadisë. Ti bërë manikyr? Pa. Me është këshu për forcus të njësh. O, më raft pika, gjithë ditë nduar në ujë. Qa të bëjbe, po e bënd të gjyshja e bërë ato unë? O, zote, gjyshja, fashion, fashion, top fashion është. Do të bëjmë ditë vetëm dhe tatuash dhe të merosh kur vishë në punë, gjithmonë nëse do jemi në punë. Kushës, aji që ju, mërë ju, a? Se më rëvejnë një kohëm si vë dhe recitoni në i gjallë. Qa fa? Fa të recitoni në i gjallë? Po, nisja. Gjyshja i me ëmbël ti më ledha tonë, të më qosh në kopësht ti kur nuk për tonë. Falë, vetëm një sekundë, një shumë i djetë. Te do? Po më shkë njerë? Më falu, shef, po më duke... Zoti pronar. Si? Zoti pronar. Si, si? Zoti pronar. Më falu, zoti pronar, po më duke si kur kërkuat poezie dhe unë nga brënda më doli e gjitha pëstaj. Sepse tidi nuk është i angazhuar shumë, le themi, drejtë rritjes e ti si... O familjar? Aaaa, bravo i qof. Ja, bravo i qof. O fix? Qoni që duhet për shemull. E kemi fix shemull në stafin tanë. Faleminderit, pronar. Pra, u morëm vesh. Qa dhe? Është që s'kam i pësuar s'ni poezi dhe e di se shumë asot i pronar, gjdo di i them vetës mos dili nga shpje pa poezi. Apo, se si në mletu të një me mëknua, apo ja? Jo, këtë drejt, jemi mletur për të recituar. Dijon një pak se duke të bom si kam të dhijës. E në duhet me i vonë ca piketa. Një. Unë nuk jam fort, tip mlele i shëllutam. Dy. Unë nuk kam i hali shkollë. Por kam i tuf me njerëz me nga tre universitete që punojnë për mu. Edhe ti, o lumadhe, nga shiu në breshër. Po qa? Si po qa? Nga sokollit e niku? A mi ta njësi bërë asha ka. Asi kam parë asë njëherë me atësu. Berta, ku e kam e ndinu? Ku e këti? Po të qka më mirë tani? Po të qa po bënë? Po, shtyje kjo farmak? Ja, pak të. Jo, e kisha për bastrio. U që shma kujtove, aman. Rezun hakat e mija. Rezun hakat e mija që mu se bëft pikën e hajrit, o zoti matë kam. Pa, me tani e bolë dhe malkove, që ka ndodur? E dashua e rejnë që kështë zënaj? Po? Ishte infiltruar nga policia. Që thua? Dhe pasu mërgesh kjo gjëja, ja s'konfiskuan të gjitha. Ua, të gjitha? Vetëm mua nuk më s'konfiskuan.
Më keq se unë je për këto fjalët. Çfarë do bësh tani? Nëse do të fillon një punë. Po, unë do luaj letrat, ç'të bëj? Jali. Ti thua punës mi mbrëma, apo në atë mirë? Po, po, faturën, zonjës. Falënderit. Po ikëm? Po, ç'të bëj? Po ikë të marrë një shishe verandë nga makina, se... Nuk na i mban në... Gjepi gërmazi në ta. Berta nga anë tona, ka një emër këta që pinë alkohol që mbjet në gjesi. A, zemër, edhe nga anë të mija. Kanë një emër për femrat, si puna ime. Quhen... Cool. Riri, rrisa e kam unë, që rasun, por mos mërë kosh. Mi pra. Kela duhet flasëm. Prap? Mm-hmm. Që të ndodhë? Dhe gjo, Kela. Po? Ndodhë në jetë që disa gjëra të këqija i ndodhë njerëzve të mirë. Por, ndodhë që edhe disa gjëra të këqija i ndodhë për shumë njerëzve si puna jote. Shumë sot që rasën? Po, prit mojtë ambaroj. Sokolli. Po, po, që ka Sokolli? E pa shumë vrëme një tip. 2 metra. Yll. Bion. Parfumi 300 metra larg. Dhe shumë bukur. Ndriçon të me thumë drejtë. Ke parë në një gejtë shumë tuar ti që nuk mbahet? Po, ne. Sokolin tënë. Aha. Dhe këj fundit, paq, i hodhi gotën me ujë. Apo gota nësë ishte me gjinë? Apo me vodka lemon? Dil në tem, Berta. Në tem. Apo. Unë doja ti thoja këti tipit. Hajde këtu ti, ore. Hajde du ti burave të martuar. Por nuk më la. Se kush e mori në telefon, dhe ai i tha pikërisht këtë. Më vjen keq, por Sokolli s'ka ndërmend t'ja jap patësinë fëmijës tënde. Çfarë the? Do që dëgjove. Shumë thjesht. Sokolli pas ka një fëmijë jashtë martese më tërë. Wow. Wow. Berta, që më the? Nuk ti si mbaro kënë përliqet me shpirt. Ne nuk dim kë kemi në kran, në shpin, në jetë, moj zemër. Moj, që kanë këta meshkut e sotëm? Këtyr është për të thonë burgut hapu! Burat, zemër, që të thonë? Burat, po s'ke që mbëmë? S'ke që mbëmë? Po vërtet s'ke që mbëmë, ja. Farmak, bastriu im, si kjo kafe. Do me thënë tani i bje, si që pas fjalimit tëndë, ne familjarët t'ikim nga puna dhe ti t'qëndrosh në punë, e? Jo, këtë vendim a je mori në bas vjeshës tënde e parë dhe dyta. Që ku bërë ti familjarë? Si që kuru bërë unë familjarë, unë jetoj me gjyshen, që thua ti? Që mëndin e ti gjyshen? Nese, duhet kemi parasysh që ka gjithmonë më keq. E kush është më keq? Kush është më keq, kush është më... Ha, Kejla, Nina! Sa po mora telefonat nga puna, më ngritën në detyrë, jam shumë e lumtur. Urdo, që po thoje ti, të lutam? Zërë si më folë. Oke, okay, faleminderit. Masë në derë dhe gotë në verës ti. Ama, më të dy besu shkoj takimi. Mua, e di që e ka bërë Nina shefit, me. Moj, leck po të theme, dy lek, dy lek. Ndërsa, Tedi recitoj një poezi për gjyshen. Këto më jemi apo jo? Qa stafi, i shkreti pronar. E, Meqi meqi, o? Sa bukur që në këni kombinuar? Mmm, i sëri e gjatë. Pse, s'pëlqente? Ha, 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 ha. Eja, ymë brenda. Dëri se na i mërë kamarjeri. Jo, më pëse. O, më shdo bëjde, që të nga. Efta nesër do marë Ninën, edhe do shkojmë që ta shohim atë njeri unë. Më ndorin makinë, më vjen rënd, mua nuk dalë. Të gjo, më thuen që kështë nëjë që ke pashëm kë njëri ju. Ama se kjo nina ime i do dhe të bukur. Ama në të keqem, vetëm e dhëndrin tëndë, mos ma kraso se është merë.
Shiko, të lutem të fte, të lutem, nuk e kam, po... Shiko, para dy ditësh e pash në rrugë me të dbi. Kishte bëraj që shumë botox të fta, sa a i fliste, unë nuk merja vesh fare. E, kalëm tani? Okej. Okay. Po të jetë nga këta të botoxit, Nina nuk i pëlqen ata, lëre fare këtë mua vetë. Emi mirë, mirë dhe ti. Hm. A i shkon, a se e mera jo? A pika që shkë burë që e mergoja me vete, se i bëjnë ullje, kur e shoqiroj një njeri, se kësha dëgjuar dhe këto. Mirë, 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 lëri këto, dëgjo. Kjo ka rëndësi. Më thuaj pak, ky tipi, këtë biznes do bëj gjithë jetën. Se njeri ju edhe mërzitet, edhe ndron, bën një biznes tjetër. Ha. Aha. Punës dhe kjo, po, ishala nuk të merohet, ti me bi. Aha, të thuaj. E fta s'ka mal tjetër, unë vetëm të sistemohet. Shë që dhe saj, kam fëmit në përgjimnazë sot. Kjo e imja nga majmunin majmun, nuk ka gjithë një njeri cakt. Më i me qëra fjallat e majmuni, po e buri jotë, me tefta. Po si nuk nga bëri një fest tani që dolin pension, ha? Ua? U mërzit e ti, po nuk thash majmun për tëndin unë, më jo. A ti thuaj të nga bëri një fest tani, ajde, kemi se bep. Tefta, lëri, lëri zëmërata, tefta. Aj, miro pavshim, miro pavshim, qao. Pa unë mërzit, sigurit të është burit asaj majmunu. E, si majmune ka që në po, lërë më se pyet. Tefta. E, tja, po qështë e sërë? Po, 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 po. Në zoti pronar. Aho, që kemi? Mirë, si të leqeti? Mirë. Mirë? Mirë, si e ka lutë? O qënë, të më rogëvat, i ka mund. E jo, linë tjetër. Jo, jo, falim dhe. Ajde, një zeni, a gjërarit punës dhe një dhe e to. Më Leoni t'ju prezentoj. Kjo është qohë, kire, qohë, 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 qohë. Kjo është Kejla, vajza ime tezës. Zorë, qeti. Zorë. Ndërsa kjo është qo, Berta. Qo, qo, ap, ap, ap. Kjo është Berta, shoqja ime fëmirisë, i pidorën. Zorë, qeti. Unë duhet të përgjigjemi, ha? Në pafshim, është e kënësi. Ciao. Jo, no, jo. E, bon, në qofse... Dhe... Në qofse e ke fjallën që... E fshiu dorën në basi a puthe, e kemi si zakon, e puthim shumë, për shumë dhe ja, mhë, edhe... Po, po, dhe njëri tjetëri pasaj. Dhe ja fshim njëri tjetëri, ja fshim. Po, shera parë që është live. Live? Live. Jo, kura pashu nuk e njofta, po kur ja dhe gjova zonit. Jo, unë jam e sigur që... Oh, qëfar dore paske, shef, në qikë më poshtë. Jam e sigur që e nga tronis me dikë tjetër. Nina. Po? E didi që s'ka bujëm. E gëm pa me qindra herë këtë film. A, po prandaj të më fje nga tronis, sepse Berta nuk është aktore, nuk ka luajtur në aski film. A, pra më të një më rrimo se s'ka bëj kolaj, unë po lene më. Po jo, shiko, ndodhë shpesh që ne nga nga tronë me njërës të tjerë, për shambull. Qeti, unë shpesh nga trojem me Anisa Markajan, këpëton? Kështu që përndaj të emqim. Ja, a që ke më nga trojma të eti përshemë? Që ka mund? Aha. Shpirt të lirësin. Ja, ma, ja. Sinceritetin. Ka? Sinceritetin. Sinceritetin. Ja, ma, ja. Vëmirësin. Paponësin. Ashtu. Vëmirësin. Vëmirësin. Dhe që mërë me gratë dhunuara. Ashtu. Si e kishte ime gocë? Anisa Markajan. Po them për këte, këte. A, kjo? Kjo e ka Berta. Okej, okej, filmi e ka pas Gjilda. Gjilda? Aha. Dijo, të lutem, do pisht në një glëngë, sepse që të më thëmë, prandaj, se më bëtë kurioze, për qëfar bunë fjallë filmi? Ka qenë nga do filmat, nga do filmat që, a, ju kujtojnë nga do filmat e vjetër me kaset, El Rodi, a? A, ma do filmat e rinisë! Rizisa! Kejla, Kejla, mos përhap panik, se nuk razjarë, ndi gjo. Mendoj që, ishte film,
shqiptar apo i huaj? Homo, nina mo. Ku i gjevëm ta? Ka i qenë ato filmat me... Me pol të kuqe. Dija, ka me i gjetë pasha zotën, ka me i gjetë si film. Aha. E ka me ta qunë në WhatsApp. Ja. Dhe i gjosh zoni se qat tingëllime ka. Ja, s'është nevoja, faleminderit. Nuk... Teti pas ka një pyetje. Qat tingëllime ka? Rri urtën i Teti. Rri urtën i Teti dhe ullo. Në ruja. Në ruja. Në ruja. Edhe kur i bje gaj, kuptat e, shefi mo. Se ta mirë rubinetin. Mi qeshti. Nese, kënesi. Mine, atë që në nëpso. Ua qëfar ditë e sot? Ja, ja. Kela mos e fut kot. Nuk ka mundësi tjetë vërtet. Jo, tani që e shohë. Jo, asë ti mos e fut kot. Nuk ka mundësi. Shikojmë. Ajo është... Me këtë më thëmë, shikojmë. Është... Që si punë? Në fakt, sot në duke që kërë egzagjuruar, e? Na, me ti kurve. Qa bëni këtu? Janë të tjerët brënda. Bravo. Hajde bëjmë sikur se kemi mendjen. Skuza. O, skuza. Pse më? Qa do një të kjo lokal më? Po, edhe i thash... Edhe... I thash Tedi mos na qo në lokale, që nuk janë të mikut, a, të di? Oh, jo, ma ba, jo, zdi që faro. Oh, po. Ore, po do një ju e letë, o marrë këtë me qëra, a? Ose mos më rani prap lokal, pas taj. I farti. E di që po thoshte Kela? Kela, mos më lërë të gënjej. Po thoshte si nuk merë Niku një byrektore, se i shkon shumë e tipin. Uf, këm gullte. E po Kela nuk t'i japim byrektore, të bërë shumë lek me ato. Ti me temperaturën, si keqen? Ke pasur temperaturë, Kela? Niko, mi mbrëma, datë në mirë. Kila, çantën zemër. Kila, natë. Natë. Do me zënë, jeni një loj fisi. Ha? Fis? Nuk di, me qëri. Nuk di, do me zënë. Qa fatim? Po, se di, si me ndonë ti? Se kuptoni ju? Jo, qëfar? Po, karën dashurime, bërë. Ua, po me kënë! Një goj, ha me kënë? Si me kënë, keni parë ju si vjetë në sikletë kur i ullë është ti afer? Oh, unë thashtë ajo vjetë në sikletë nga që këta zjenë gjithmonë! Ua! Ua, e keni kuptuar ju? Kuptojmë ne, ore! Që e keni në qefë, mirë, do me thënë që kam pushuar nga punë. Jo, vetëm që s'ta pushuar, po pas një fjalimi super të Ninës, na rritën rogën. Zemër, mua, jo ty. Ja rritën rogën. Gjise si, o mjeshtër i lokaleve. Stafin që ti zjedhë dhe zjedhë nuk e ti, për merak, për osit e zëm një qaj, nuk të vjenë më. Kam të shkëllqyër, e pushova gjithi nga puna, se shikoj që po bëj vetë furnizimin. Talesh. Oh, po shikoj ato W-n që ke maj kokos. O zot, je bërë për mbjellje që në këtë mosh. Është problem gjenetik. Ka mundësi? O ti, Carreras, a mund t'a vësh ato dorën para goje se duket që ta kanë hequr tëmthin? Fërë. Marsh, moja, marsh. Do me thënë, je kaq larë pa? Të urryri të gjithë racës mashkullore, e? Jo, nuk është vërtet. Okej. Okay. Mirë, hajmë të regoni që këtanë. Si ishte kë tipi, CEO, pronari bankës? Oh, maskinist, nuk merë të vesh fare nga bankat, me shumë lek, vishë me shie, dhe me një të folur, si kur të ishte një gjysh, 92 dhe 99 vjetë që këtanë, do më dhe në imi në këtë pikë. Më farë. Tha është kaq? Nuk është kaq largë, je diku këtu.
po, pas kam që ka pësirë, dhe më thënë kam shpres. Gëzuar. Hajde, gëzuar. E, gëzuar, gëzuar, gëzuar. Me kellën ti, me të kellën, me të kellën. Me të kellën. Gëzuar. Gëzuar. E, gëzuar, Berta, gëzuar. Ua? Këtë gjënë këtë orë? Po, zoti pranarë? Më falë. Po, zoti qëti? Po, jo, në shpi, po loja perdit. Ska, me jepet shumë, ndorësh. Aha, në më qosh filmin në WhatsApp? Po jo, nuk është nevoja. Jo, sinqerisht. Mos ma qo. Mirë me mos ma qo. Po mirë ma qo atërë. Jo, më shumë për da parkë shu si... Si loja aktorësh, e kupton? Jo për tematikën, le themi, nuk jam interesuar për atë gjë. Super, faleminderit, natën e mirë. Ua, po këtë i fiksuar komplet me... Uuuu, ma qoj. O, i fiksuar me Bertën fare. Atere, sa të shkarkohet... Super. Okej, okay, u shkarkua. Të shikoj, se shfar në lodhë. Oh, ho, ho. Asë më thuaj mua mamasita ti mistrec, se si ka qiri sa dukesh. Ti je mamasita i me seksi. E ti qfar ju bëj u një djembe që më këtheni fjallën? Qfar ju bëj? Ja qfar ju bëj? Qfar? Mos! E bravo! Hajde këtu ti mistrec i popsër. Ku të duash ti, Gjilda? Ha! Gjilda. Hiqit ka! Më falë, usi po t'i lëpë i lëpëtu, më regu. Pantalonat? Pse? Hiqit pantalonat, dialogë se nuk duroj do t'më. Pa s'kema atë? Nina, ku jemi? Kam tre orë të dera, u thava! Ua! Jo, nuk bën kështu. Nina? Ha? Ç'kemi? Nina, si e zemër se po të shikoj se t'shu shatur? Jo, mirë, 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 mirë. Po, s'te di, po shikoj një film, edhe një film me luftë. Edhe me një macë, edhe me një kamzhik që e kishte kjo. Nuk e kishte macë, ja, duhet të them. Po ishte aty dhe kamzhik e bëndër. Jo macës, sigurisht. Ua, man gele me filmin Rogica që kërkonin djelë. Zhvillohu, moj motër, hapu. Hollywoodi po çan botën me filma, ti te ka ishe të rrejsh karocën me shumyrë. Këtë drejt, këtë me ndovë dhonë të hapëm edhe mora një film për të rritur. Upsa, ako ma japin filma me qëra me pull të kuqe këta mi. Por kur ke miqë në ato industri, i gjenë letësisht. Ashtu, motor, këtë drejt, po kjo shtëpia jo të këtu te për depresive, pa pik alkohol, kështu që... E pra, ke qef që ta pe pak më gjallëruse? Pa tjetër, pse jo? Në sekundë. Mamasita ti mistret, se si e ka qiri sa dukesh. Kishi pantalonat dialogë se nuk duroj dot më. Ke ndonjë gjë për të më thënë Gjilda? Nuk jam unë aty. Kishi pantalonat dialogë se nuk duroj dot më. Ej, mbylle me, që po bënë? Gjilda, jam tërsy e vesh. Unë po hiki se... Më përshë të rezia. O, oh, mamasita, kom të mama. A do të mbyllësh, Nina? Bylle gojë, sinqerisht e kam. Hajde se bëjsh akad, dëgjoj. Kam një verë shumë të keqet, betohen. Hajde e pim veran, mamasita. Ej, mbyllë gojën po të them. A thash që është verë shumë e keqet? S'kam gënyur asnjëherë, apo jo? Ja, ke shijet mirë. Faleminderit, Gjilda. Të lutem, Nina. Jo, e kam seriozisht, tani isha shumë e re atëherë, më kupton? Mm-hmm. Sigurisht që të punoja për
për të mbajt familjen dhe veten time. Një shoqja ime e dhomës më tregoj këtë faqen me dublime. Edhe do punoja, ç'të bëja. E bëra dreshjen 2-3 filma për adultet dhe kaq i dublova. Mirë, dak. Ç'a bëra unë? Pse? U zhvesha unë. A ti nuk i thash nxirre? I thash hiqi, mor djal, pantallonat. Mirë. Gjilda, të lutem, tani qetëso, sepse në fund fare puna është nder. Mos e fut kot. Paguan mirë? Bëj shaka, të betohem. Ej, për... Vaj. Me vive voce. Po, mami. Qa po bën? Po pi një gotë verë me Bertën. Aman, me gjitha të Bertën. Komplet e alkoholizuar. Rezik pi edhe kur bën dush. Këtë falë nga mami. Shumë faleminderit e Tamalinda, të fala paç edhe gëzuar. Po mirë me mami, ishe e viva voce. Si? O zot, po pse mi mami nuk e përmban dot veten? Mirë, për çfarë morë mama? Po, prap në Varezë të shkojmë? Po kush diq tani? O zot, më duket se po e kthejmë traditë. Në rregull, shihemi të dielën. Po, i bojën fala, liqë thua e vetë. Berta, zëmra ime, mos ja vëret e ta Majlindës. Se kur t'ka zën halli me një vajsi Nina, luan mënç. Ska gjëtë e ta Majlinda, s'ka problem. Të drejt ke, shumë të drejt, madje. Po. Taksi ratë sa ta martojmë dhe Ninën dhe... U, ty të lumë të goja, mi zëmër. Atire, me qëra fjalla ke goja, mami. Të të qoj një film të shikosh? Edhe... Ej, të betohem? E di sa të shkon emri Gjilda? Në vërtë? Të betohem. Do prap verë, mamasita? Qa të këton kjo zhurma, Gjilda? Krevatin e bastriut, kur ishte akuma student. Kishim harruar të vajisnim edhe... Ja. Për mes dashurin.